إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të nderuar besimtarë, kemi folur në dy hutbe të kaluara për sektin sufist maturidist të turqëve, të cilën ata sot janë duke e përhapur në vendin tonë. Që njeriu të ruhet për këtyre mendimeve të humbura, të cilat janë humbje dhe bidat dhe e çon njeriu në xhehenem. Treguam në hutbën e parë që ata kanë akiden e maturidive, gjë të cilat ata kanë shprehur vetë tek ilmihalet e tyre dhe mbrohen dhe në mburrën me të gjë thonë ne maturidi. Gjithashtu vetë nga librat e tyre dhe nga kalendarët e tyre, të cilat I kam këtu përpara me disa fletë nga kalendari që do t'ua lexoj në hutbë, ata vetë shprehin që imami I tyre është Imam Nakshibendi, domethënë që kanë mëdhëvin e Nakshibendive. Edhe janë sufista dhe kjo lloj gjë njihet domethënë nga realiteti në të cilat ata jetojnë dhe nga njerëzit që kanë dëshmuar për këtë lloj gjëje. Dhe nuk është diçka që ata e fshehin në të vërtetë. Kështu që ata janë maturidi, sufista, dhe ne folëm për sufizmin në hutbën e kaluar dhe treguam ç'është sufizmi. Treguam shkurtimisht sepse në të vërtetë ç'është sufizmi, dietarët kanë shkruar libra të mëdhenj dhe kanë treguar humbjet e tyre të mëdha, ai sa njeriu çuditet nga ato lloj fjalësh që dëgjon për atyre që I thon veten sufista dhe çuditet dhe thot vallë, a muslimanë janë këta apo çfarë janë? Edhe ju disa prej tyre dëgjuat në hutbën e kaluar. Kurse unë sot desha t'u lexoj, nuk kam për të lexuar çdo gjë, por do të lexoj disa pjesë të shkurtra të marra nga kalendarët e tyre, që nga përpara është kalendari, nga mbrapa kanë shkrimet. Unë do të lexoj disa gjëra nga këto shkrime, e pastaj kush është I interesuar mund të japë të lexojë vetë me sytë e vet që të bindet për vërtetësinë e asaj që po them. Edhe gjatë leximit do bëjmë një koment të shkurtër në lidhje me këto. Edhe ajo që më shtryn që ti them të gjëra në hutbë është rëndësia e madhe që ka kjo çështje, sepse këto kalendar përhapet te të gjithë njerëzit. Edhe ne jemi në një zinxhir të gjatë hutbësh duke folur për tauhidin. Edhe tauhidi nuk është thjesht një teori, por ai tauhidi është praktik. Dhe ja ku jemi praktik në një grup të humbur të cilët e shkelin tauhidin njësimin Allah me këmbë. Edhe hapi I parë, gjëja e parë në cilën ata shkelin njësimin Allah me këmbët e tyre, e kemi këtu datën, kjo është kalendari vitit 2006, domethënë qershor 22 qershor dita e njëjtë, nga përpara ka kohën e namazit, nga mbrapa çfarë lexon është shnuar. Po e lexoj. Thot besimi I ehli sunetit, me sunetit kështu. Kanë treguar këtu domethënë disa gjëra që këta besojnë se janë besimi I ehli sunetit. Nuk kam domethënë t'u lexoj, ndër të tjera thonë të besojmë se vizita e varreve, të besojmë se vizita e varreve dhe ti kërkosh ndihmë pejgamberit ose evlijave është e lejuar. Çfarë thon? Domethënë besimi I sunetit është ndër të tjera thon të besojmë se vizita e varreve dhe ti kërkosh ndihmë pejgamberit ose evlijave është e lejuar.
Pastaj më tutje poshtë thon, një person I cili nuk I beson disa nga këto gjëra që tregojmë tek akida e Ehlusunit dhe besimi I Ehlusunit sipas tyre, një person I cili nuk I beson disa nga këto jo vetëm që del nga rruga e drejtë, por bëhet kafir, kështu thon këta. Por bëhet kafir. Domethënë këta gjykojnë që ai person I cili nuk e lejon ti lutesh profetit sallallahu alaihi wasallam dhe vijave, ai quhet kafir sipas fesë së tyre dhe besimit të tyre. Kështu që këta domethënë neve na quajnë të gjithë kafira. Për arsye sepse ne nuk e lejojmë ti lutemi krijesave, por lejojmë ti lutemi vetëm Allahut subhanahu wa taala. Nga që lutja është adhurim. Profeti sallallahu alaihi wasallam thotë ad-du'a huwa al-ibada. Lutja është vetë adhurimi. Edhe përderisa është adhurimi I takon vetëm Allahut subhanahu wa taala, nuk I takon krijesave, kushdo qofshin ata, qofshin me lajket e afërt apo profetët e dashur të Allahut subhanahu wa taala apo evlijat njerëz të mirë. Lutja takon vetëm Allahut, dhe ajetet kuranore për këtë janë të shumta. Sikur duhet të mbledhem në Kur'an do ishte diçka shumë e vështirë. Unë do të lexoj vetëm disa ajete kuranore ta shikoni që këta njerëz kundërshtojnë tekstin e Kur'anit. Këta njerëz, të cilët pretendojnë se janë akiden e ehli sunetit në rrugën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Kjo është akida e ehli sunetit. Ehli suneti janë ata që ndjekin rrugën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Këta që pretendojnë se ndjekin rrugën e profetit ta kundërshtojnë tekstin e Kur'anit. Allahu madhur ka thënë në Kur'an: "Wala tad'u min duni Allahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin." Mos lut përveç Allahut atë që nuk të bën dobi dhe as dëm, dhe nëse ti e bën këtë gjë ti je prej mizorëve, domethënë prej mushrikëve, sepse mizoria më e madhe, padrejtia më e madhe është shirku. Ka thënë Allahu më dhon në Kur'an: "Inna ash-shirka la dhulmun 'azim", shirku është padrejtia e madhe. Dhe Allahu ka thënë këta që I luten diku tjetër përveç Allahut, që këta janë me vërtet njerëz të padrejtë. Allahu thotë: "Wala tad'u min dunillah", mos I lut përveç Allahut. Kjo përveç Allahut kjo përfshin të gjithë, përveç Allahut çdo kusht tjetër. Ma la yanfa'uka wa la yadhurruk, atë që nuk bën dëm dhe dobi, kjo është cilësi për treguar që dëm dhe dobi nuk kanë dorë kush përveç Allahut. Edhe që këtu fillon problemi këtyre grupeve të humbur si janë turqit e tjerë, ata besojnë që krijesat përveç Allahut kanë dorë dëmin dhe dobin. Për këtë arsye ata lejojnë ti lutesh vdekur, sepse thonë ata ne na shëroni vdekuri, edhe po qëse ti del kundër tij do ta I bën dëm. Kështu që ata besojnë që Allahu I madhëruar universin e kanë lënë dorë evlijave. Edhe I quajnë ata evlijat ebdal, I quajnë aqtab, kanë dhe lloj emër të tjerë. Edhe thotë këta aqtabët shumë se kutub. Edhe kutub domethënë ne I themi poli veriut, poli jugut, ata kanë 4 aqtab, ose nuk e di se sa I kanë ata me numrin e tyre, dhe këta thotë janë ata që drejtojnë universin. Sipas tyre domethënë Allahu I madhëruar nuk bën asgjë, I bën gjithë to evlijat. Dhe kjo gjithë është një shpifje dhe prej kësaj ata dolën në këtë lloj humbje tjetër që I luten diku tjetër veç Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu I madhruar ka thënë: "Wala tad'u ma Allahi ilahan akhar, la ilaha illa hu." Fund suas Qasas, sot Allahu subhanahu wa taala. Mos lut me Allahun asnjë të adhuruar tjetër, nuk ka të adhuruar tjetër përveç Tij. Kur thotë nuk ka të adhuruar tjetër përveç Tij, për treguar që ky është kuptimi veç la ilaha illallah. Kuptimi veç la ilaha illallah është ti mos lutesh askënd tjetër veç Allahut. Kurse ata thonë po qëse ti nuk e lejon ti lutesh tjetër veç Allahut, ti ke dalë nga feja. Dhe ne themi po, ne jemi të dalë nga feja juaj. Ne jemi të dalë nga feja juaj, se feja juaj në të vërtetë është shirk. Edhe ju që lejoni të jeni mushrik, edhe namaz mos jush nuk lejohet, dhe qurbanet tuaja nuk lejohen të hahen. Edhe gjithashtu martesa me gratë tuaja nuk lejohet, është haram fen islame. Se ta janë mushrik, dhe ai që është mushrik nuk është musliman. Dhe vallahi subhanallahu, mushrikët e Mekës në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam e kuptonin më mirë fjalën la ilaha illallah se këta, që e quajnë vetë të tyre musliman. Edhe këtë vallahi kanë përmend dietarët, edhe u tregova edhe në hutbën e kaluar që këtë ka përmendur Sheikh Albani, thotë nga gjërat e rralla, thotë që unë kam thënë, thotë dhe them, është sot shumë për atyre që I thon vetë tyre musliman, sot I bën shok Allahu madhëruar dhe ata thotë janë më ignorancë se mushrikët e Mekës, sepse ata e kuptonin fen e Allahut kurse ata se kuptojnë. Dhe kundërshtojnë fen e Allah. Allahu thotë mos lut askënd tjetër përveç Tij, mos lut ta adhuruar tjetër. Do thon këta, thonë ata tash. Ne nuk polusim të adhuruar, ne polusim profetin. Profeti nuk është Zot, ne e besojmë që nuk është Zot. I themi ne po qëse ju jeni lutur atij, ju e keni bërë atij Zot. E keni bërë atë Zot sepse lutja është vetë adhurimi. Edhe Allahu mos I lut dikujt tjetër, dikujt të adhuruar. Domthonë ju para adhurojnë dikujt lutur, kështu keni kryer kështu I adhuruari. Që çështja nuk është a e quhet apo nuk e quhet ti Zot atë, quhet ç'a dush.
Quaj veri çajmi dushti aty, po qëse ti lutesh atij dhe ke bërë të Zot. Domethënë, këta ecën me emërtime, nëse një person e quajnë rakin, në shembull, nëse e quajnë rakin limonad, lejo ta pish, se quhet limonad. Kupton? Dhe problemi është unë se quaj Zot, nuk e quaj ti Zot, po ti po i lutesh, aty po i lutesh. Ky është adhurimi. Gjithashtu ka thënë Allahu i Madhuar: "Walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar, wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun." O me yefal dhalike yalqa athama. Ata të cilët nuk i luten dikujt tjetër përveç Allahut, adhuruar tjetër përveç Allahut. Nuk e vrasin atë njerëz që ka ndaluar Allahu ta vrasësh dhe nuk bëjnë moralitet. Se kush e bën atë, thot ai ka gjunaf të madh tek Allahu. Yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah. Ati shumë fishohet, dy fishohet ndeshkimi tek Allahu ditën e gjykimit. Wa yakhlud fi muhana. Dhe ai është i përjetshëm në xhenem, në i poshtruar ta. Allahu më ka treguar që ky person i cili bën shok Allahut, edhe bën këto gjunave të tjera që i përjetshëm në xhenem. Si bën shok Allahut? Duke i lutur dikujt tjetër veç Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu ka thënë Allahu më dhuar: "Walladhina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun." Ata të cilët lusin përveç Allahut nuk krijojnë gjë, por janë të krijuar. Na tregon Allahu me atë ajeti që ai të cilën ne do t'i lutemi do të jetë krijues. Edhe fakti që ata nuk krijojnë, kjo tregon që ata nuk e meritojnë t'i lutemi atyre. Prandaj ne i themi, këta që ju lusin përveç Allahut, a krijojnë? Nëse ata thonë krijojnë, ata kanë pranuar që ka krijues përveç Allahut. Nëse thonë nuk krijojnë, atëherë ajeti kuranor i mohon ata dhe thotë Allahu më dhuar: "Walladhina yad'una min dunillah." Ata që i lusin përveç Allahut nuk krijojnë gjë. Wa hum yukhlaqun, por ata janë të krijuar, amwatun ghayru ahya, janë të vdekur dhe jo të gjallë, wa ma yash'uruna janë yub'athun dhe nuk e dinë se kur do ringjallen. Sa di vetëm Allahu subhanahu wa taala. Ky është përshkrimi çdo krijese, qoftë ai profet, qoftë ai njeri i mirë, ai është dorë të Allahut, ka vdekur. Domethënë Allahu më duhet saktoj për të jetën dhe vdekjen si për të treguar njerëzve që ky është njeriu më i mirë dhe vdiq. Që përderisa ky vdiq dhe nuk e ruajti dot veten e vet prej vdekjes, a mund t'i ruajë tjerët, shkojnë tjerë dhe i lutet atij, na shëroti neve dhe na largot qiell ndyja? Edhe shumë ajete të tjera të cilat tregojnë këtë gjë dhe për këtë ka rënë dakord të gjithë selefët para të umatit islam, sahabët, tabiinët, që ai që i lutet dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala, qoftë profeti sallallahu alaihi wasallam, apo i lutet evliave, njerëz sahabë, njerëz të mirë, ai është i dalë nga feja islame. Nuk duhet zgjatem shumë se kjo çështje është një çështje më të qartë në fe, por thjesht desha të tregoj disa fakte që njeriu ta kuptojë se sa e madhe është humbja e këtyre njerëzve, sa e thellë është humbja e këtyre njerëzve të cilët sot kanë ardhur dhe përfaqësojnë islamin fatkeqësisht këtu tek ne, edhe kanë marrë në dorë dhe komunitetin musliman, edhe ata nesër pas nesër do na shkelin me kam. Tjetër kemi kalendarin domethënë 4 shkurt, është një kalendar tjetër i vitit 1429 të Hijrit. 4 shkurt ose 26 Muharram. Thotë nga mbrapa ti, thotë kështu: kushtet e vazhdimit të besimit. Atë tregon disa kushte, pastaj thotë kushti i 8, mos përcaktimi i vendit të Allahut xheleshanu, xheshshun, me xheshsh, me iniciale. Sigurisht do shkruaj për i krijesë. Që kjo xhesh nuk lejohet shkruhet as për profetin sallallahu alajhi wasallam, thuhet SAVS, që shkruajnë disa njerëz ignorant, e shkruajnë tek emri i profetit sallallahu alajhi wasallam SAVS. Kjo nuk lejohet fetarisht. Madje dietarët e hadith në librat e hadith kanë treguar që i pari person që e ka shkruar emrin e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe ka shkruar nga mbrapa me iniciale, e kanë dëshkuar Allah me prerjen e dorës. Kurse ata shkruajnë Allah xhesh, SAVS, sa termat ignorantëve siç përdorin qafirat. Mos përcaktimi vendit për Allahun xhaleshanuhu, thon për shembull, nëse themi që Allahu qëndron në qiell, dalim nga feja, kështu thon turqit. Nëse themi që Allahu qëndron në qiell, dalim nga feja. Kurse Allahu ka thënë Kur'an, "Amintum men fis sama", a jeni i sigurt ju për atij që është në qiell? Në surën Mulk. Gjithashtu tregohet në mësimin e kaluar, në hutbën e kaluar, hadithin e asaj vajze që ishte robresh të muslimit, hadith më së saktë, e pyet profetin sallallahu alajhi wasallam, "Ku është Allahu?" Thotë në qiell. "Kush jam unë ti i dërguar Allahut?" I thotë, "Liroje se ajo është besimtare." I dërguar Allahut e quhen besimtare, kurse ata e quhen jo besimtare. I themi, "Ju keni drejtë apo ai?" Le ta gjejmë vetë kush ka drejtë. Gjithashtu, tjetër për llojet e kufrit sipas tyre, të thuash Allahu na shikon nga qielli ose thuash Allahu ndodhet në qiell. Kjo për ta është kufër dhe është e njëjtë si e para.
Çuditë të tyre nuk kanë fund, po lexosh domethënë nuk kanë lexuar dhe për vitet e kaluara çudia, po do të tregoj disa. Që këto janë disa, ajo të gjitha, që të merrni vesh idenë e përgjithshme. Ashtu. Një për çudive që tregojnë tash gjithashtu këta është tash me medhhebin. Me medhhebin, këta thonë ne me medhhebin Hanefi. Thonë në varr njerëzit do të merren në pyetje. Që të përgjigjemi në varr me laqeve, muke dhe në kir, duhet të mësuar përmendësh, po duhet ta mësojmë edhe fëmijëve tan këto gjëra. Krijuesi im është Allahu, pejgamberi im është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Tu alhamdulillah fat mirësi se pas na shkruaj me gjatë sallallahu alaihi wasallam. Feja im është Islami, libri im është Kurani i Kerim, kibla im është Kabeja, medhhebi im në etikad është Ehli Sunneti dhe Xhamati, medhhebi në vepër është medhhebi Imam Adham Abu Hanifës, Imam Azami Abu Hanifës. Domethënë ditën e Kiametit do të ngjallet të vdekur të vazhdojmë pas më tutje, domethënë këta pretendojnë që njeriu në varrin e tij do pyetet për medhhebin që ka, çfarë medhhebi ka pas, Hanefi, Shafi, Maliki, Hanbali. Prandaj duhet të mësojmë kalamajve medhhebin që kemi neve. Edhe ne u themi, po Ibrahim alayhis salatu wasallam çfarë medhhebi ka pasur? Fikni çfarë? Ibrahim alayhis salatu wasallam çfarë medhhebi ka pas? Sipas këtyre pleqjve që kanë qenë këtu në Shqipëri, thonë që një pjesë e kanë ikur tek Allahu i madhëruar, thoshin edhe Ibrahimi ka qenë Hanefi, ka thënë Allahu në Kur'an: وما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Dhe Ibrahimi nuk ishte futas krishter, por ishte hanif dhe musliman. Hanif dhe hanefi thon ta. Ton? Por në të vërtetë hanif nuk është hanefi. Hanif do të thotë i drejtë si musliman. Këta ignorancë atyre që ka sa dush ignorancë të tilla. E rëndësishme është domosdoshmë që këta pretendojnë që njëri do pyetën varrin e tij, çfarë medhhebi ka pasur, ne themi ku janë argumentet fetare për këtë gjë. Thush, do pyetën varrin e tij, që do thotë që dërguari Allahu ka folur për këtë gjë, ka treguar njerëzve që medhhebet janë këto para në ligjit të medhheb, që për to do pyeteni. Edhe unë nuk çuditem për kësaj sepse Hanefit kanë nxjerrë hadith të gënjeshtërta për vlerën e Abu Hanifës. Edhe për të hedhur poshtë dietarët e tjerë. Kanë nxjerrë hadith gënjeshtër Hanefit. Si po këtyre? Thon për shkak ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, siraju ummati Abu Hanifa. Drita e ummetit tim është Abu Hanifa. Kështu pas e thon profeti sallallahu alaihi wasallam, kjo është gënjeshtër, s'është vërtet. Kurse për Imam Shafiun kanë qitë Hanefit, hadith. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam është gënjeshtër, nuk është vërtet, po them se çfarë thonë ata, Hanefit. Shikoj se ku shkon errësira dhe verbria e tyre. Kanë thënë yati ala nasi rajul ismu Muhammad ibn Idris adarru ala nasi min iblis. Thon do të vi njerëz një person që quhet Muhammad ibn Idris, si Imam Shafiu. Është më i dëmshëm për njerëz si iblisi. Allahu akbar. Thon Hanefit, verbëria e tyre kujton. Kështu që këta tash me verbërinë e tyre, që kjo nuk ka argumente vetare, nuk ka fol profeti sallallahu alajhi wasallam me emër as për Abu Hanifën, as për Malikun, as për Shafiun, as për Ahmedin, as për një dietar. Ka folur vetëm për Uwais al-Qarni, i cili ka qenë për tabiin dhe ose Uwais al-Qurani, ka qenë për tabiin dhe ka lavdëruar, ka thënë do të vi një person i cili quhet Uwais në Yemeni, e ka qenë bamirës në nënës tij, edhe i ka ngelur një pjesë, një shenjë domethënë nga lebroza në lëkurë në trupin e tij, ka lënë Allahu i madhuar që të kujtojë mirësinë që ka bërë Allahu subhanahu wa taala, po qëse e takoni atë, kërkojini atij që të lutet për ju. Ky është tabiini më i mirë që kanë fol dietarët. Ka fol profeti sallallahu alajhi wasallam për të para se ta shikoj, e para se ta njohë, ka thënë quhet Uwais. Kështu ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, e ka kërkuar Omeri sa ka gjetë. S'ka fol për kënd tjetër. Me emër profeti sallallahu alajhi wasallam nuk ka fol për kënd tjetër, nuk ka hadithe të sakta, kurse këta nxjerrin me to tyret sa duan. Gjithashtu në një pjesë tjetër, në kalendar tjetër thonë kështu: ai që nuk ndjek këto katër medhhebe nuk është nga ehli sunetit. Këta pretendojnë gjithashtu që kush nuk ndjek një prej katër medhhebeve nuk është prej ehli sunetit. Do thonë dhe kjo është një lloj shpifi tjetër, sepse ehli sunne do thotë ndjekësit e sunetit profetit sallallahu alajhi wasallam. Dhe suneti i profetit sallallahu alajhi wasallam nuk është i kufizuar vetëm me katër medhhebe. Përkundazi, tek dietarët e ehli sunetit kanë qenë njohur disa medhhebe të tjera, të cilat nuk kanë ngelur si medhhebe të veçanta për arsye sepse vetë nxënësit e këtyre imamëve nuk i kanë ruajtur këto, por mendimet e tyre ndodhen në librat e fikut. Për shembull, ka qenë Imam Sufjan al-Thauri. Ka qenë Sufjan al-Thauri më i ditur se Abu Hanifa. Ka qenë Layth ibn Sa'di. Ka qenë nga dietarët e mëdhenj që krahasohen me Imam Malikun, kohën e tij ka qenë. Ka qenë Imam al-Auza'i në Sham. Ka qenë nga imamët e mëdhenj gjithashtu. Edhe krahasohen në rangun e tyre. Ka qenë Abdullah ibn Mubarak, e tjerë më radh. Vetë Imam Buhariu e tjerë ka pasur dush imam të tillë domun. Nuk u kufizua feja në të katërt.
Që thotë apo që se ti den ato katër mendime, atë ti që është i humbur nuk e për sunetes, kjo s'është e vërtetë. Përkundazi, tregohet për shkak ka dietar që një çështje e caktuar ka kundërshtuar katër mëdhëve. Për ty është betejmia, ka të bukur çështje që mendimi i saktë është jashtë katër mëdhëve. Nuk është kusht. Nuk ka asnjë lloj argumenti vetar i cili na tregon neve që e vërteta nuk del nga katër mëdhëve. Kjo s'është e vërtetë. E vërteta nuk del nga suneti i profetit sallallahu alajhi wasallam nga ixhma i Islam. Ndërsa rënë dakord të katër mëdhëve nuk quhet ixhma. Gjithashtu ata kanë përmendur gjëra të tjera për Abu Hanifen. Mbase do vim më mbrapa inshallah. Një për gjëra më të çuditshme që kam parë, shahid dy herë shahid. Data 26 maj. 2 herë shahid. Kanë treguar një ngjarje këtu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shikoi të çuditshme, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shukar me gjata sallallahu alaihi wasallam, kurse tek Allahu më thonë xhesha. Po kthej nga një luftë bashkë me sahabët. Përpara ishin mbledhur fëmijët, gratë dhe pleqë, të cilët po i prisin të gëzuar. Në mes të popullit që kishte dalë në pritje, ishin edhe fëmijët, gruaja dhe nëna plak e Hazreti Neufelit. Hazreti Neufeli, se kush është ky? Nuk kam dëgjuar një herë në jetën time kush është Neufeli. I cili kishte rënë shahid në atë luftë, në këtë luftë. Nëna e tij e pyeti Resulullahin për djalin e saj. Me dhëmshuri nga më i dhëmshëm nga të gjithë të dhëmshurit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi ton të nderuar ju mbushën syt me lot. Nuk ja duronte ato zemër të jetë lajmin se djali i saj kishte rënë shahid. Bëri shenjë me dorë mbrapa dhe vazhdoi rrugën. Bëri me shenjë me dorë mbrapa, domethënë që pyet dikë tjetër, vazhdoi rrugën. Më pas nëna e tij pyeti edhe Hazreti Aliun, Hazreti Omerin dhe Hazreti Osmanin, dhe që të tre nuk mundën t'i tregonin dot dhe bën me shenjë mbrapa. I fundit fare që po vinte isha Hazreti Abubekri. Kur e pyeti edhe atë, ky u mendua si ti përgjigjet, bëri dua dhe thërriti: "O Allah, o Neufel." Pikrisht në atë moment një njeri më ka luafrua me shpejtësi në rrufes dhe ju përgjigj thirrjes së Hazreti Abubekrit, urdhëroi Sidik, "Më thërrite?" Ky njeri më ka ishte vetë Hazreti Neufeli. Hazreti Neufeli jetoi edhe shumë vjet të tjera pas kësaj ngjarje dhe më në fund ra përsëri shahid në luftën e Yemamës. A ka prallë më të qartë se kaq? Vallahi është e çuditshme se mamë këta njerëz domethënë. Këta besojnë prallën dhe nuk besojnë atë që ka thënë Allahu më dhuron në Kur'an dhe ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam. Ku ekziston kjo në të gjitha transmetimet që kanë treguar sahabët e tabiinët që nga një person që pas ka vdekur 2 herë që ka ringjallur. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar në hadithin e Xhabirit që Xhabi po e qante babain e tij, i cili ka qenë Abdullah ibn Harami, në shokët e profetit sallallahu alajhi wasallam, vdiq në luftën e Uhudit dhe la Xhabirin të vogël dhe la motrën e Xhabit të vogla. Edhe po e qante. Edhe i tha profeti sallallahu alajhi wasallam: "O Xhabir, ndash çaj në mos e çaj." Allahu i madhëruar i ka folur babait ton pa perd. Edhe i tha: "O robi, më ndro çfarë dëshiron." Thotë: "O Allah, dua që të më kthesh edhe një herë në dynja që të vritem rrugën tënde." Edhe i thotë Allahu i madhëruar: "Unë kam shkruar që ata nuk kthehen në dynja." Kupton? Unë kam shkruar dhe thotë që këta nuk kthehen në dynja, dhe kjo është hadith i saktë. Nëse Allahu i madhëruar na dhuroi të gratë. Kurse këta thonë, jo lejohet dali. Dhe kush del një person që është i panjohur, domethënë po u them, nuk mendoj se ky lloj gënjeshtër ekziston në ndonjë prej librave të Islamit të njohur. Kjo lloj gënjeshtër, por kjo ekziston në mëdhëbin e sufistëve, sa ata besojnë këto lloj prallash. Një prej gjërave të tjera që më ka bërë përshtypje, domethënë subhanallahu, që tregon që këta janë njerëz që gënjejnë dhe shpifin gjithashtu, që tregojnë që këta dhe shpifin kundërshtarëve të tyre. Kanë treguar kush është Muhammed Abduhu. Thotë Muhammed Abduhu ka lindur në vitin 1849 në Egjipt dhe ka vdekur po këtu në vitin 1905. E tregon kush është ky që e kanë vendosur anglezët mufti në Egjipt. Edhe pastaj tregon që ky në ndikimin e Xhelaluddin el-Afghanit ka krijuar një pikpamje reformatore në lidhje me komentimin e fesë. Ishte shumë i lidhur me mendimet e Ibn Taymiyes, janë në kundërshtim me ehli sunnetin. E para që këtu ka një numër shpifjesh. E para, themi domethënë ky domethënë Muhammed Abdu nuk ka qenë për ehli sunetit. Dhe ne që i themi vetë tonë selefi dhe ehli suneti, ne nuk e pranojmë që ka qenë për ehli sunetit. Dhe te libri Harmonia ndërfetare është përmendur emri i tij si iniciatorët për bashkimin e fesë.
Për atë gjë që po bëjnë vetë turqit sot. Unë nuk e di për çfarë refuzojnë turqit atë kur ata vetë janë sot nga iniciatorë më kryesor për bashkimin e feve. Sot vetë turqit. Për çfarë refuzojnë Muhammed Abdun. Gjithashtu dhe Xhelaluddin al-Afghani ka qenë nga iniciatorët për bashkimin e fesë islame me fe të tjera. Dhe keni të libri gjithashtu që tregon pisëlligjet e tyre. Ndërsa që Muhammed Abduhu të ketë lidhje me akiden e Ibn Taymiyes, kjo është si lidhja që kanë ata me ditën. Atë lloj ngjashmëria, atë lloj ngjashmërie kanë ata të dy. Dhe kjo është një shpifje këtyre që pretendojnë domethënë që ky ka mendimin e Ibn Taymiyes është e vërtetë. Muhammed Abduhu nuk ka qenë akiden e Ibn Taymiyes, ka qenë i humbur. Dhe llogarit kur ai fton njerëzit domethënë në harmoni ndërfetare, mjafton këtë gjë. Edhe e dyta, Ibn Taymija duhet qartë për kësaj që ata kanë armik Ibn Taymijen. Normalisht armik e kanë, sepse Ibn Taymija nuk e lejon të lutesh varrave, kurse ta lejon të lutesh varrave. Ibn Taymija që mushrik adhurues të varrave, ta e thon lejo të lutesh varrave. Ibn Taymija thot Allahu është mirësh, ta thonë ai që thot Allahu është mirësh i kafir. Që normalisht Ibn Taymija do të është armiku i tyre. Kjo duhet qartë. Pastaj vazhdon për Muhammed Abdu në një faqe tjetër, thonë nxënësit dhe simpatizantët e tij kanë arritur të sjellin deri ditën e sotme mendimet e tij reformatore në sektin selefi. Qëllimi kryesor të pasuesve të Abdu janë që t'i bashkojnë mëdhëbet dhe ta quajnë veten e tyre të aftë për të qenë prijës mëdhëbi. Këta domethënë kjo është një lloj shpifje që nxjerrin këta, sepse domethënë mëdhëbi selefi nuk është mëdhëbi herë para, siç pretendojnë këta. Selefi do thotë që njeriu ndjek rrugën e selefëve, dhe selefët janë të para tanë, sahabët, tabiinët dhe etba'ut tabi'in. Ai që ndjek rrugën e këtyre tre brezave quhet ehli sunne, ndjekësi sunetit dhe quhet selefi, me këtë kuptimi. Ky është kuptimi i fjalës selefi. Dhe për sa i përket të selefive ose ehli sunetit, ata nuk bien dakord fare me Muhammed Abdun dhe nuk janë reformatorë me këtë kuptim që pretendon ky. Pretendojnë këta që kanë shkruar të kalendar. Përkundërzi ehli sunetit dhe selefit janë përpjekur gjithmonë që ata ta rikthejnë fen në atë grad që ka qenë në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam, në kohën e sahabëve tabiin, dhe këtë mund ta shikoni vetë nga realiteti që ne jetojmë. Kush më përpiqet për ndjekur sunetin dhe kush përpiqet për ta shkatërruar sunetin. Edhe çështjet janë të shumta që i di ai që i di. Kështu që kjo është një shpifje e tjetër që e lidhin domethënë në këtë person Muhammed Abdu me selefizmin që nuk ka lidhje kjo shpifje në të vërtetë, s'është e vërtetë. Gjithashtu në një flet tjetër të kalendarit thotë 20 shkurt, 24 shkurt, thon, reforma në fe është një gjë shumë e gabuar. Ato ignorant ose agjent në pretekstin se gjoja po bëjnë reformën në fe, në të vërtetë janë duke shkatërruar fen. Feja do të interpretohet, çfarë thon tash këta? Po ashtot, por e ndisin disa nga planet që kanë përgatitur reformatorët për t'i aplikuar tek muslimanët në shtetet ruse. Shoh do të pranohet sikur nuk ekzistojnë fare librat e fesë dhe dietarët e mëdhenj të Islamit, duke përfshirë këtu edhe imamët e katër mëdhëbeve. Feja do të interpretohet vetëm duke komentuar Kur'anin dhe hadithet. Për interpretimin e fesë do të frymëzohet tek mendimet e reformatorëve si Ibn Taymija, Ibn Qayyim al-Jauziyje. Kjo është një shpifje vetë. Kjo s'është vërtet fare. Kush lexon librat e Ibn Taymijës dhe Ibn Qayyimit e shikon në realitet që ata janë nga respektuesë më të mëdhenj dietarëve. Por nga që Ibn Taymija dhe Ibn Qayyim kanë ndjekur të vërtetën dhe nuk kanë hesur me verbëri, sikurse dietarët e tjerë, këta prandaj thonë ata nuk pranojnë librat e dietarëve, kjo është e vërtetë. Kjo është një lloj shpifje dhe kjo është vallahi domethënë vjen turp ta tregosh se kur e tregon nuk di çfarë thotë robi, ngjelet domethënë subhanallahu i shokuar. Ta rrin niveli njerëzor deri në lloj pikë të shpifit dhe gjëra të cilat do mund të zbulojë çdo njeri thjesht, kaq kollaj. Shpifje kaq kollaj? Kaq pa lek, kaq me çmim pulë shpifje domethënë. Po të paktën kishin gjetur një shpifje që të ishte më komplikuar, që të hyjë të njerëzin çik më vështirë domethënë që të ishte diçka më e rrothuar, po jo kaq hapës. Jo kaq hapës. Sepse kush shikon librat e këtyre dietarëve ose librat e ehli sunetit, shikon që ata respektojnë ehli sunetin. Mirë, po këta nga që këta janë njerëz të verbër, prandaj këta thonë, po nuk qemë ne kundër nesh. Kush nuk ndjek Abu Hanifën është armiku i Abu Hanifës. Kush nuk ndjek Abu Hanifën është armiku i Abu Hanifës. Edhe kush janë ata? Këta të cilat që kanë agjent sipas tyre, ata ignorantë ose agjent, thosë si punë Ibn Taymijës dhe Ibn Qayyim. Këta janë agjentë që duhet të shkatrojnë fen. Ibn Taymijës dhe Ibn Qayyim. Shikoni vallahi, shikoni çfarë shkruhet te. Hapni syt. Se këta janë ata që na drejtojnë fenë sot neve. Këta.
Kupton? E quajnë Ibn Taymija dhe Ibn Qayyim, domethënë ose ignorant ose agjent. Ndërsa ata që nuk janë agjent kush janë? Imam Naqshbendi, i cili mëson njerëz bën hu, edhe pastaj domethënë ata pushtetin e merr domethënë perëndimi dhe thotë atyre të japin sa lekë bën hu sa doni tërë ditën, domethënë. Gjithashtu një flet tjetër thuhet kështu. Kur i nderuar Abdul Qadir Xhelani adhuron për Allahu sufistët. Ju drejtua varrit dhe tha kumbi dhilla, varri u hap dhe i vdekur u ngrit nga varri. Allahu akbar. Nuk ka nevojë për koment. Pa koment fare. Gjithashtu mirësia e natës së Beraetit. Kjo natë e Beraetit nuk ekziston fare domethënë në hadithe të sakta, vetëm në hadithe të shpiva gënjesht ata. Thon, pejgamberi jon i nderuar këtu me sa duhet pas amportuar të shkruajnë sallallahu alaihi wasallam, shkruajnë sahabës. Ka thënë, cili do që fal 100 rekate në namaz natën në këtë natët, Allahu Teala i zbën 100 melek, engjëj, 30 e përgëzojnë atë me xhenet, 30 i thonë se i siguruar për zerë xhenemit, 30 largojnë prej tij fatkeqësitë kësaj bote, ndërsa 10 të tjerë e mbrojnë atë nga kurthet e shejtanit. 10 të tjerë mbrojnë nga kurthet e shejtanit. Ky është atë gënjeshtër, nuk është e vërtetë. Edhe se punë e tij ta përdorin shumë, domethënë natën e Beraetit ta domethënë kanë kështu. Natë e Beraetit sipas tyre është nata e 15 Shabanit, edhe nuk ka argumente sakta fetare domethënë që tregojnë diçka të tillë si pretendojnë ata. Një tregim, si punë të tregim ka sot duash, po një për që e kam gjetë vetë këtu domethënë te kalendari, thotë 18 dhjetor, po 1429 me Hijrin. Tregon më që 10 ditë pasi Resulullah sallallahu alaihi wasallam ndarë nga kjo jetë në mesxhit dhe pasi i dha selam të pranishëm tha, cili nga jush, domethënë erdhi në mesxhit një person thotë. Erdhi në mesxhit një person. E tha, cili për jush është i afërm i Resulullahit? Hazreti Abu Bekri bëri shenjë nga Hazreti Aliu i tha, "Folë më dar, o i Zoti i pusit." I pyeti i tha më dar, thotë, "Nga e diti se unë kam më dar dhe kam një pus?" Tha, "Më ka treguar Resulullah, ti je nga fshati Arabi, emri jot quhet Medar, emri babait tënd është Darim, ti je 360 vjeç, është 360 vjeç. Kur ke qenë 100 vjeç ke thënë, edhe tregon një nga ato prava të tyre, kupton? Domethënë 360 vjeç që nuk dihet një histori që një person ka jetuar 360 vjeç. Kupton? Histori, domethënë që kohën e profetit më përpara. Përkundazi ai që hedh poshtë këtë gjë është fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam që ka thënë. E kam pyetur, i tha vetë kur Allah kur do bëhet kiameti. Është hadith e Buhariu. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam pa ndërta edhe pa një fëmijë të vogël. Tha, kur të vdesi ky tha ka për të bërë kiameti juaj tha. Kur të vdesi ky tha ka për të bërë kiameti juaj. Kan thënë dietar këtu domethënë ka kiameti juaj domethënë që ju do vdesin të gjithë. Një hadith tjetër thotë që tregon se në krye të kësaj kohe të gjithë sahabët do vdesin. Kryesë kur tjetër i fëmijë i vogël që ti vdekur, domethënë ka vdekur të gjithë. Një hadith tjetër thotë nuk ngelet mbas 100 vjetësh në këto moment tha profeti sallallahu alajhi wasallam, njeri që është në faqen e Dheut i gjallë. Kupton? Kurse këta pretendojnë që ka jetuar 360 vjet më radh, edhe gjëra të tilla të cilat janë thjesht për Allah, të cilat nuk kanë bazë dhe ne u themi minimumi që u themi sillni fakte, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, por faktet e tyre janë kanë thonë kush janë? Janë ka thënë Imam Rabbani, ka thënë Imam Naqshbendi më radh. Që tash që flasim për Imam Aliun. Kanë treguar disa hadithe për Imam Aliun. Ndërto thot, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam sipas tyre, dituritë e fshehta ndahen në 10 pjesë. 9 nga këto janë tek Aliu, 1 tek njerëzit e tjerë, edhe atë ai e di më mirë se të tjerët. Dhe kjo është shpifje, s'është e vërtetë. Më i ditur se Aliu ka qenë Abu Bekri dhe Omeri. Më i ditur se Aliu ka qenë Abu Bekri dhe Omeri radhiyallahu anhu. E para, e dyta, Aliu vetë e kanë pyetur, i kanë thënë Aliu të hadithet e Buhariu. I thanë a të ka lënë diçka të veçantë profeti sallallahu alajhi wasallam që nuk e di kush është përveç teje? Tha jo, tha pasha Allah, tha. Nuk na ka lënë profeti sallallahu alajhi wasallam, tha përveç sa i kishte lënë me shkrim që ja ka shkruar dikush në emër profetit sallallahu alajhi wasallam, e kanë cituar profetin sallallahu alajhi wasallam. Dhe ka cituar, domethënë ato janë disa të dhëna në lidhje me një person kur vret pa dashje dikë tjetër se çfarë shpagimi ka, që quhet dije. Quhet dije që në gjuhën arabe. Vetëm këto kanë lënë me shkrim profetit sallallahu alajhi wasallam, ja këto janë. Ja ku i keni parë lexojeni edhe disa porosi.
Këto janë ato që kanë, ndërsa që i ka lënë 10 pjesë dije, 9 pjesë dija liu, si dija skush tjetër për veshti, kjo është akide shiave, rafidhave, e iranianëve. Dhe kjo është ajo domethënë që quhet domethënë afërsia e tyre fare fisnore në me këtyre të tyre, ata pranë ne vlerësojnë liun në çdo formë. Tjetër gjë që nga një person që quhet Abul Faruk Sulejman Hilmi at-Tanahan, të cilin ta domethënë pretendojnë që ky pas arritur gradën që nga i 33 në zinxhirin e silsile Sadat. Sikur çfarë është silsile Sadat? Zinxhiri domethënë zotrive më sa duket, në arabisht silsile Sadat është zinxhir zotrive. Edhe qymë me sa duket këta të mëdhenj të këtyre me dhëbit. Sufizmit të tyre. Edhe tregojnë në të tjera që ky, domethënë mendimin e Allahut, po a lexoj. Pasi u përsos shpirtërisht me mësimin që mori nga ai, e dorëzoi veten tek një nga pjesëtarët më të mëdhenj të këtij zinxhiri, i cili është Imam Rabbani, një prej këtyre sufistëve. Thotë mendimin e tij të madh ka bërë të mundur që të largojë nga errësira e kurve të fusë në dritën e besimit ata njerëz që kanë merituar të ndëçohen me dritën e Allahut dhe vazhdon ta bëjë këtë gjë akoma edhe sot. Shikoni, vazhdon të bëjë sot, por shoku kur ka vdekur, ha? Çfarë datë është kjo? Kjo është 1429. Kurse ky personi, Tanahani, ka vdekur në vitin sipas tyre thon, i nderuari Sulejman Hilmi Tanahan ka ndërruar jetë 45 vjet më parë, ditën mërkurë në 16 shtator të vitit 1959. Domethënë 1379 sipas Hijrit, kurse tash jemi 1329 sipas Hijrit, 1429. Domethënë gati 50 vjet më brapa, domethënë 45 vjet më brapa. Domethënë ata pretendojnë që ky person që pas vdekjes para 45 vjetësh akoma i udhëzon ka njerëzit tek e vërteta, edhe pas vdekjes. Domethënë ky bëka punë e Zotit, domethënë. Shkurt mohabetit. Por ne vazhdon pasi thonë që ka vdekur në 59, domethënë por vazhdon mos vdekjes, vazhdon akoma të kryejë detyrën e tij të caktuar nga Allahu. Allahu na mundson të gjithë që të meritojmë shefatin e tij. Jo shefatin e pejgamberit, por tin të këtij personi. Gjithashtu pastaj kam përmendur për shembull një prej çuditërave, për shembull që kur shkon në Varreza, do të lexosh surën Fatiha dhe 11 herë ajetin Kursi, u themi ku janë argumentet fetare që vërtetojnë këtë gjë, janë të gjitha pralla. Përkundazi, e vërteta është që leximi i Kuranit nuk lejohet për të vdekurit, sepse Kurani nuk ka zbritur për vdekurin, por ka zbritur për të gjallët. Tjetër gjë, pastaj kam përmendur gjëra të tjera, të cilat do t'i lëm për hutbën e dytë, sallallahu alaihi wa sallam, të ndërojë në xhamia. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kam lexuar gjithashtu në një prej kalendarëve të këtyre të para një viti ose 2 vjetësh, por fatkeqësisht nuk ndodh me mua tani, nuk e kam me vete këtë atë fletën, që në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam pas ndodhi një ngjarje që një prej sahabëve kishte 2 fëmijë të vet i kishte çuar domethënë për të mësuar, pastaj kur u kthyen, ata duke luajtur, një prej tyre mori thikën dhe e theri vëllain e vet. Në kohë këta domethënë familja kishin ftuar profetin sallallahu alajhi wasallam për drekë. Dhe erdhi profeti sallallahu alajhi wasallam, edhe këta nuk i treguan që fëmia është vrarë. Lezë kursin celular të tjetër fikin ato zilet mos na shqetësojnë vetë. Thot ky sahabi domethënë e ftoi profetin sallallahu alajhi wasallam dhe nuk donte t'i tregonte që është vrarë fëmijë që mos shqetësohej profeti asnjë që ka thërë fëmijën, nuk don vllajin. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam i tha atij, në personi ku janë fëmijët? I tha janë duke luajtur, gënjeu domethënë, gënjeu. Pastaj i tha profeti sallallahu alajhi wasallam, unë nuk ha buk pa ardhur fëmijët. Shko thirrë fëmijët. Edhe ky bëri sikur shkoi tonë se si çfarë bënte, kur fëmijët vinë të dy të gjallë dhe ulën han me profetin sallallahu alajhi wasallam. Që kjo vallahi sikur kishte ndodhur diçka e tillë, sikur kishte ndodhur me të vërtetë këtë ishte nga gjëra që kishin do të kishte ngjëri pa e transmetuar. Kjo është nga mrekullitë më të mëdha. Ringjallja e vdekurve është nga mrekullitë më të mëdha. Po të kishte ndodhur diçka e tillë në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam, nga profeti do ishte transmetuar nga të gjithë. Po kush e transmeton në sufistat? Para ne të sufistat vdekur ngjallën shumë të vllaj. Kuptoni, ngjallën edhe xhallarët e tyre. Ashtu. Tjetër gjë, një prej gjëra tjetër, domethënë në shembull e rastësisht e parë sot të duke lexuar, kjo është 2013 kalendari, thonë se tash i qisin këto gjërat. I nderuari Shah Nakshibendi ka thënë,
tregojnë fjalën Nakshibendiu, se ata Nakshibendinë vërtet, siç u treguan në të kaluar. Prandaj do u thash po tregoj që ka thënë i nderuar Nakshibendi, imam i tyre. Për të vërtetuar domethënë atë mëdhëbin e tyre që ata janë sufista në mëdhëbin e Nakshibendive, që është nga sufista domethënë cilët adhurojnë varret. Kurse e fundit e çuditërave thon Imam Azami e Abu Hanifja. Abu Hanifja sipas tyre pas ka arritur një lloj grade dietjes se ka arrit askush përpara tij dhe mbas tij. Imami më i madh, por ne quajmë Imam al-Azam, imami më i madh. Dhe kjo është s'është e vërtetë. Nga ana e realitetit nuk është e vërtetë. Edhe te dietarët që nuk është saktë. Ka përmendur Imam Dhahabiu në Sir A'lamun Nubala, në Sir A'lamun Nubala. Tek biografia që ka folur për Imam Malikun, tek vëllimi 8. Ka folur për jetën e Imam Malikut. Edhe ka treguar ndërto disa fakte që tregojnë që Imam Maliku ka qenë më i ditur se Abu Hanifja, me dëshminë e dietarëve. Edhe tregon një herë domethënë që Muhammad ibn Hasan al-Shaybani, që ka qenë një nga nxënësit më të mëdha të Abu Hanifës, po i thoshte Imam Shafiut. Imam Shafiu ka qenë nxënës i Imam Malikut. I thotë Abu Hanifës, thosh përpara Imam Shafiut, i thotë përpara Imam Malikut. Edhe nxehtet Imam Shafiu i thotë po lutem për hir të Allahut, kush e njeh të mirë sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam, Abu Hanifa Imam Maliku, i thotë Imam Maliku. E i thotë çfarë ngeli Abu Hanifës? Ngeli vetëm kiasi, analogjia. Në të vërtetë domethënë Abu Hanifja nga të katër mëdhëbe dhe mëdhëbi i tij është mëdhëbi i cili ka më pak argumente fetare. Edhe një pjesë e mirë hadithe që përdorin mëdhëbin e tyre në hadith dota. Kjo është e njohur te dietarët. Mëdhëbi më i dobët ndër katër mëdhëbe është mëdhëbi Hanefi. Shumica e mëdhëbit tyre kanë ndërtuar mbi analogji. Ata janë dietarë, ne respektojmë me radhë, por ne tani dëm të lloj pikë Abu Hanifa që ka domethënë dritë e umetit, sipas atij të përveçti. Sushem dynjaja. Ka dietar dhe sa duash. Ke domethënë më të mirë sa i bile. Imam Ahmedi kur ka lavdëruar Imam Shafiun ka thënë, ka qenë Imam Shafiu për dynjan si dielli thotë, dhe ka qenë për njerëzimin si shëndeti. Imam Shafiun. Edhe shkon një Imam Ahmedi me gjithë shokun e tij Yahya ibn Ma'inin në Qabe për të marrë hadith dhe shikojnë që ishte Imam Shafiu duke marrë mësim atje. Edhe shkojnë për të mësuar hadithe dikush dhe i thotë Imam Ahmedi, hajde të dëgjosh të që s'e ke dëgjuar kurrë thotë. Leje sa hadithin dëgjon ti tjetër thotë, dëgjoj të s'e ke dëgjuar kurrë thotë. Dhe shkojnë gjojnë atje mësimin e usul fik, se Imam Shafiu ka qenë i pari i cili ka shkruar libër në temën e usul fik. Ç'është usul fik? Usul fik janë çelësat e dijes. Pa të njeriu nuk lejohet të gjykojë fetarisht në asnjë çështje. Kupton dhe kjo nuk njihet në shqip, njihet në arabisht. Edhe i pari i cili e ka vendosur një libër të tillë dhe e ka shkruar dhe i ka nxjerrë nga Kurani dhe Suneti ka qenë Imam Shafiu. Kështu që nëse do e vlen të përmendesh diçka të tillë që ky është Imam dhe ai është Imam Shafiu, dhe pse unë vetë nuk jam Shafi. Por e vërtet duhet thënë, drejta duhet thënë. Do thënë Abu Hanifa ka qenë nga dietarë më të pakët që kanë pas hadithe, sepse në Irak ka qenë një njohur gënjeshtra. Prandaj ai nuk guxon të merrte hadithe nga njerëz sepse ata kanë pas shumë gënjeshtra në tokë. Prandaj kishte frikë se i thoshin gënjeshtra. Prandaj hadithet e tij domethënë kanë qenë shumë pakta. Për këtë arsye, dëshmia e nxënësit e Abu Yusufit. Abu Yusuf ka qenë nxënës më të afërt të Abu Hanifës, kur ka shkuar mbasi kanë ndërt shumë vite me Abu Hanifën, ka shkuar te Imam Maliku dhe ka mësuar tek ai. Ka ndryshuar 2/3 e mendimeve që ka pas mbas Abu Hanifës. 2/3 e mendimeve kanë ndryshuar sepse ka mësuar hadithe të reja. Dhe u thoshte njerëz, sikur Abu Hanifa ti kishte dëgjuar këto hadithe që dëgjova unë, do ndryshonte si puna ime. Kjo tregon që Imam Maliku ka qenë më i ditur. Kjo është mos e vërtet. Dhe më i ditur nga suneti i Profetit sallallahu alajhi wasallam nga gjithë ta ka qenë Imam Ahmedi, më i ditur nga gjithë. Ka treguar vetë shokët e tij. Ai dinte 1 milion transmetime përmendesh, thotë 1 milion transmetime dinte përmendesh Imam Ahmedi. Kupton? Edhe Imam Shafiu i thoshte Imam Ahmedit, po qëse keni një hadith që është i saktë këtu na e tregoni thotë. I thotë Imam Shafiu Imam Ahmedit. Kështu që domodin po qëse do marrë nga mëdhëbe më afër sunetit, mëdhëbe Hanbali, nuk mëdhëbe Hanefi, mëdhëbe më i largët. Mëdhëbe Hanefi të shumicën e çështjeve i kemë logjik, me analogjira. Ai është mëdhëbe respektuar, ne respektojmë atë dietar, por kjo nuk do thotë që ne të i bëjmë ata të pagabushëm, siç thon Hanefit. Kush nuk le Hanefizmin ai hyn në xhenem. Dhe ç'është thon ta? Ka arritur një shkallë të lartë të ijtihadit, të cilën nuk ka arritur dot askush tjetër. Kjo s'është e vërtetë, kjo është shpifje. Shëdot hollësinë të kuptuar të tij e ka kuptuar pak Imam Shafiu, dhe kjo është një shpifje në vete. Imam Shafiu, i cili ishte nga dietarë më të mëdhenj të umetit islam me të vërtetë, ndash nga sunetit Profetit sallallahu alajhi wasallam
Ndash nga ana e vendosës së rregullat feje të cilat përpara tij nuk i njihnin dietar, por nuk i kishte shkruar dikush që ti ishte i vetëdijshëm për atë që po shkronte. Para Imam Shafiut, nuk ka ekzistuar kjo. Kupton? Ky thotë tash që pak e ka kuptuar Imam Shafiu se kush ka qenë Abu Hanifa, s'ka njoftë më në Abu Hanifa. Dhe ka thënë Imam Shafiu, pas ka thënë se kjo është gënjeshtër, s'është e vërtetë, në fik Imam Azemi është i pari i shtëpisë, të gjithë tjetër janë fëmijët e tij. Kurse gjoni kjo është më e bukur. Muhammed Parisa, ky që është nga ata sufistët e tyre, ka thënë Hazreti Isai Asa, kështu shkruhet, alayhi salatu wassalam, kur të zbres në tokë do veproj do bëj adhurime sipas mëdhëbit të Imam Azemit e Abu Hanifës. Bukur, edhe profeti sallallahu alajhi wasallam me sa duket që Hanefi. Do të thonë përdesa Isa alayhi salatu wassalam që ka Hanefi. Kuptojeni vetë, kjo nuk besoj se ka nevojë për koment. Për të nxjerrë në pah diçka, për nxjerrë pa diçka. Këto gjithë fjalët janë fjalët e Imam Rabbanit, imamit tyre të humbur. Me dhëbi Hanefi është si një det i madh oqean, ndërsa me dhëbet e tjera janë si lumenj dhe liqena. Që nuk është fare vërtet, domethënë. Këto janë një pjesë e këtyre domethënë humbjeve të këtyre, edhe po qesë do rrinë të tregojnë humbjet e tyre do ishin akoma më shumë, gjë të cilat domethënë nuk na intereson tash, mjaftoi që njeriu të kuptoj disa prej tyre që të marrë vesh domethënë problemin e tyre ku është. Prandaj po e bëj Allahun dëshmitar dhe po them Allahu me inni qad ballagtu, Allahun e transmetova. Kush do të humbi, le ti të humbi. Kjo është humbja, këtu është udhëzimi, njeriu do të ruaj veten e vet, duhet të ruaj edhe të tjerët, sepse këta do ta kthejnë Shqipërinë në sufizëm. Do bëhen njerëzit nga ata dervishë që i fusin shtizot me një cep dhe i cilin i qisin cepin tjetër, ose fusin një cep barku dhe i qisin cepin tjetër, edhe bëjnë hu të gjithën. Edhe këta kanë pas ekzistuar para ardhjes së komunizmit, këta dervishlerët, edhe këta ekzistojnë në atë dervishëve të bektashizmit, edhe këta janë kushuritë e tyre, quhen xhaxhallar shqiptien, kupton? Se nga sufizmi buren të gjitha. Edhe nga kshibendizmi këtyre, edhe dervishizmi i bektashitëve. Kështu që domosdoshmë shikoj edhe vlerat që japin Aliut e mëlla të gjitha, mendoj që me kaq që mjafton për atë që dëshiron të ndriçojë veten e tij. Edhe e këshilloj çdo person që të kujdesshëm me fen që merr. Muhammed ibn Sirini thoshte, kjo dije që merrni është fe, prandaj shikoni nga merrni fen tuaj. Mos merrni domethënë çdo gjë që gjini domethënë si puna e atij personi i cili mbledh dru natën, edhe me dru që mbledh i fund thes futet në një gjarpër. Futet në një gjarpër, pa e kuptuar. Mos merrni, domethënë mos i mblidhni gjëra natën. Po shiko ditën, hapi sy të mirë ça mbledh dhe ça merr. Hapi sy të mirë ça merr, sepse mundi të shkosh në humbje pa kuptuar. Lutë Allahun e madhëruar na ruaj nga çdo humbje. Dhe ta bëj për besimtarët e vetë,